nisim me temën e parë. Sikurse në fakt e prezantoi edhe Flori, tregoi që një nga momentet, një nga situatat që mundohet ndërkohë që jemi në shtëpi është të nuhasim aromat, se cilat mund të vinë nga hyrja, nga banesa tjetër. Apo zakonisht çfarë është një lloj problematike është që nëse kati për, i parë është dyqan, është fast food, restoran etj., sigurisht to aroma apo qoftë edhe zhurma mund të depërtojnë pak më kolaj edhe tek banesat e tjera duke u bërë edhe shqetësuese. Ky është edhe një nga problemet që kanë shumë njerëz, është në fakt aspiratori që nuk funksionon siç duhet dhe për këtë arsye ne jemi detyruar që të thithim edhe këto aromat e këtyre gatimeve, të cilat vijnë nga komshit. Është një problem që ndodh edhe me banjot të mbyllura tashmë. Sipas inxhinierit elektrik Azmir Dulevic, kjo ndodh sepse kurse janë tubat dhe materialet dhe nuk funksionon valvola. Fillimisht le të ndjekim një video që vetë inxhinieri ka përgatitur duke dhënë një lloj sqarimi të shkurtër mbi këtë situatë dhe më pas kthehemi për të diskutuar me të dhe me një të ftuar tjetër. Aspiratori. E keni parasysh aspiratorin në kuzhinë ose tek këto banjot pa dritare që është një tmerr më vete, por po flasim për pjesën e aspiratorit në kuzhinë. Po ti shka 2, 3, 5, 8 e më radh, ata që i kanë banesat në këto kate, dhe jo vetëm më kuptojnë çfarë do them. Pra, ti e mirë bukur në banesën tënde, gatuan komshiu poshtë dhe ty të vjen i gjithë aromat e gatimit të komshit. Normalisht kjo gjë nuk duhet ndodhë. Po pse ndodhë, do thoni jo? Sepse kursejn tubët, kursejn materialin, këtu është cilësia, dhe vendosni ju nga to kundër filtrat, ose kundër valvulat, po prapë nuk bëjmë punë. Inxhinieri dha një lloj sqarimi në videon që ai ka përgatitur dhe sigurisht na nxiti edhe ne për të zhvilluar këtë lloj bisede të Albanisë. Dhe mirëmëngjes Azmir, të cilin e kemi në lidhje Skype. Mirëmëngjes Azmir, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. Besoj dhe me Azmirin do jemi në lidhje për pak. Orges Beti, konsulent imobiliar, gjithashtu do të pyesim sepse vete një koment shumë interesant. Azmir, të kemi? Mirë. Nuk është për momentin Azmerin. Bër një koment shumë interesant, ndërkohë që kundishim. Kush e ka Azmerin nga priza? Energjia elektrike do të nuk do të ketë funksionuar. Ka më shumë elektricitet se ç'duhet. Bër një koment shumë interesant, ndërkohë që po ndiqnim dhe videon e Azmerit. The që në këtë moment, në këtë situatë ndodh gjë dhe të shihet ndonjë okazion. Ideja është që raste të kësaj natyre, një pjesë e madhe njerëz kur zgjedhin të blejnë një apartament, nisën vetëm nga ideja që ka okazion. Duke mos i parë të gjithë komponentët që një pronë ofron, lokacionin, cilësinë e ndërtimit, vitin, planimetrinë, organizimin, ndërtuesin, afatet e ndërtimit dhe një seri elementësh tjerë. Po këto, dakord, okazione. Flasim për okazione, po pallatet e reja të cilat nuk janë okazione dhe pallatet kanë probleme të tilla për shkakun që ti të duhet që ta të vendosësh aspiratorin, domethënë, në sistemin e daljes së aromave. Që gjasme duhet të kenë pallatet e reja. Po gjasme është e detyrueshme të kenë. Është e detyrueshme. Sepse këtë gjë ne hasim tek unë e kam tek zyra ime, edhe ne kemi zyrën tek gjimnazi Sami Frashë në qendër të Tiranës. Është një nga pallatet më të mira, po themi, dhe ka këtë problem. Pra ne kur jemi në zyrë dëgjojmë se çfarë gatuajnë shinjet lart, më kupton? Dhe është pallati i ri. Dëgjoni apo e nuhasni? E nuhasim edhe dëgjojmë. Se për ta dëgjuar tash kjo është bërë. Dëgjojmë gjithë lëvizjet që bëhet në katin lart dhe nga ana tjetër ndjejmë dhe aromat tek shkarkimit ose po themi tek aspirator. Unë mendoj që është shumë e rëndësishme cilësia e pajisjeve të cilët vendosen tek pallatet. Duhet të kuptojmë që kjo është një proces që nuk ndodh në fund. Ai ndodh që në fillim, momentin që janë bërë planimetrit, organizimi dhe si do dalin dalë. Dhe kursimi i ndërtuesve tek materialet e ndërtimit sigurisht që definon në fund tek cilësia. Po çfarë do kursej tek aspirimi? Se këtë gjë vërtet nuk e kuptoj. Domethënë çfarë do kursej një ndërtues tek aspirimi? Po ja po shumë, po ju them. Se është gjë tjetër të marrësh një dritare e cila është më e lirë dhe një dritare më e shtrenjtë, po. Ty jap një rast. Kabujt janë me 3-5, domethënë varet nga ngarkesa që do të mbajë objekti. Dhe ka ndërtues prej tyre të cilët mundohen të fitojnë nga të gjitha dimensionet. Okej. Dhe ulin cilësinë. Pra nëse ai ta ka faturuar në fillim me 7 lekë, logjikisht ai pastaj të jep një material i cili kushton 4 lekë. E kuptoj. Dhe dikush që blen apartamentin definitiv me certifikat pronësie nuk e kupton dot se si janë bërë instalimet, si është bërë organizimi, një serë elementesh të tjerë. Prandaj them që është shumë e rëndësishme në përzgjedhjen e apartamenteve, këtë e kam edhe me klientët që vin, kur dëgjojnë këtë idenë që
që ju thatë okazione. Okazion du të kuptojmë njësë elementesh, nuk është vetëm çmimi. Pra, s'kush nuk e nxjerë një banesë pa nga përvoja jote nëse nuk e ka një lloj defekti? Përgjithsisht kjo, ose kur ka nevojë për likuiditet ndërtuesi, gjë në të cilën vitet e fundit ne nuk e vëmë re tek ndërtuesit, pra nuk është se ka më mungesë likuiditeti, për shkak se ndërtuesit shqiptar në 30 vite kanë krijuar kapital, janë gjendet i përfundojnë objektet dhe okazionet nduket gjithmonë një term që abuzohet shumë. Pra çdo gjë okazion, nuk mund të jesh çdo gjë okazion. Po si mund të dallojmë ne nëse një pallat apo banesa cilën ne duam të blejmë në atë pallat i ka të gjitha këto instalimet në mënyrë të pastë në qendrushme. Dhe kjo është në momentin që ne duhet të marrim ndonjë inxhinier për shkak se azmerim me vetë që bëjë një lloj kontrolli. Pa diskutim. Gjithë bota i ka këto, pra është paketë. Kur ne shkojmë tek kemi një çështje gjyqësore, ne shkojmë te avokati. Nëse kemi një prom për të bler, ne shkojmë te konsulent imobiliar. Nëse kemi një problem hidraulik, ne shkojmë te hidrauliku. Pra do duhet që të informohemi dhe të gjithë profesionet të kenë po themi atë rëndësinë e tyre. Nuk mund të jemi gjithëllok për gjithçka. Pra ne vim këtu në media dhe japim leksione se si mund bëhet një emision. Nuk mund ta bëjmë dot. Po do duhet gjithë secilit marr. Nëse flasim për një ekspert IT, do të marrim një ekspert IT, nëse flasim për një ekspert. Vetë agjenti e bën këtë gjë apo ka nevojë edhe për inxhinierin? Ka agjente të cilët abuzojnë me këtë gjë. Pra bëjnë si gjithollok, sigurisht dinë të gjitha. Në fakt që detyra jonë është ne thjesht bëjmë ndërmjetësimin. Pra ne as nuk ndërtojmë, as nuk kemi pjesë e sistemit elektrik, as nuk kemi pjesë e sistemit hidraulik. Kemi informacione bazike, kemi informacione të përgjithshme me ato informacione që na ofron ndërtuesi, po themi. Ndërsa matjen në terren cilësin, shkallën që mund të mbajë nëse një element tjetër është tërmeti, po themi, pra inxhinierit edhe arkitektët, urbanistët do duhet që të ta certifikojë këtë pronë. A mban kjo një tërmet të dytë? Ne vim nga një eksperiencë shumë e keqe. Ndërtesat e vjetra, mure mbajtës, nuk janë mure mbajtës, pra mundet të sistemohet brenda shtëpisë, sepse janë të gjitha këto që duhen edhe për inxhinier. Azmer, besoj e kemi në lidhje në këto momente. Urojmë në fakt ta kemi në lidhje. Jemena. Po. Mrekulli. Si lindi ky shqetësim? Përse ngritë shqetësimin e aspirimit? E ke patur edhe vetë, po e diskutonit në familje, apo? Ja, puna e përditshme, në fakt, se unë me këtë punë merrem. Po. Dhe normalisht, unë kam ngritur shumë shqetësime dhe një ndër to ka qenë dhe pjesa e aspirimit. Është një problem që e kanë gjithë njerëzit, pra edhe unë banesën time. Pra, çdo kush që jeton kryesisht pallatet të reja, e ka këtë si problem dhe e shikon çdo ditë. Dhe e gjitha kjo është një shqetësim që ne gjithë duhet flasim. Duhet flasim në një moment kur shumë njerëz nuk janë të kësaj fushë dhe nuk dinë si të veprojnë momentin që duan të blenin ndërtesë. E kuptoj. Po dakord, po ku mendon ti se është problemi njëherë para, domethënë për ta kuptuar, ku është problemi? Një qytetar është duke bler një banesë, 1400 euro, 1500 euro dhe edhe 2000 euro në shumë zona. Po. Dhe nga ana tjetër çfarë merr mbrapsht? Kamera aromat e komshiu. Pra kur flasim ne për këto çmime, duhet të ketë standarde. Dhe kjo vjen për shkak të kursimit dhe mungesës së bërjes së instalimit të ajrimit siç duhet nga ana e ndërtuesit. Për bërjen e instalimit siç duhet, instalimit elektrik dhe nga ana tjetër nga ndërtuesit. Pra për kursim, gjithashtu për kursim. Dhe ajo që është më të mërshme sot, është që qytetarët edhe kur blejnë banesat nuk kanë fare kontakt me të ndërtuesin, ose me inxhinierin e kompanisë që ka bërë ndërtimin. Se mund të jetë dhe agjenti imobiliar, ndoshta ai që bën atë ndërmjetësimin, Azmer. Po patjetër. Pra dhe një farë mënyrë ja servir ai atë informacion, nëse ka raste që ndoshta dhe mund të abuzohet, edhe nga vetë agjenti, por edhe nga vetë ndërtues që mund të japë një lloj informacioni të gabuar agjentit për banesën. Në momentin që klienti do të blejë një ambient, normalisht duhet të ketë një raport të detajuar teknik. Madje edhe këto kompani imobiliare se 2 në 3 shqiptar janë vërë agjent tani, ka abuzime që nuk e njohin fare fushën. Janë sekser. Duhet të marrin një kompani ose një person që t'i bëjë një kualifikim total kësaj banesës. Se çfarë po shet? Po shet muret. Lokacionin që s'ke kur la makinën, apo thjesht nxitoni, hajde merreni. Sot po blien apartamente nga telefoni. Më rezervo 5 apartamente thot. Ose një apartament. Ndodh kjo, ndodh. Pra, vetë të rezervojnë nga telefoni? Vërtet. Kaq lek. Ka shumë likuiditet ka. Realiteti tani. Është realiteti, duam apo nuk duam. Pra, ky është realiteti sot. Ka njerëz që kanë 20 apartamente në Airbnb. Duhet të marrin punonjës.
Pa duhet marrë specialist i cili t'i bëjë një vlerësim teknik sa i banese. Ty të ka ndodhur asnjë që të kanë thirrur për të bërë një vlerësim teknik ty si inxhinier? Pa. Ka pasur ndonjë qytetar apo ndonjë agent imobiliar që të ka kërkuar? Ja, të një rast, pra, pa. Një miku im donë të binte një banesë, pra një pallat i ri, dhe normalisht në momentin që unë doja të bëja inspektim, ishte edhe një agent, pra, ishte një zonjë. Tha, jo, tha, si do i hapësh ti këto, tha, po desha, tha, mere, po desha, tha, është tjetri në radhë, tha. Pra, e kupton ku jemi ne? Si, si, një sekundë, të lutem, Azmir, se nuk e kuptova. Pra, ti shkove bashkë me mikun tënd për t'i dhënë një mendim profesional. Exact. Po? Edhe më tha, pra, i tha personit, miku tim, pra, isha dhe më pranin time, tha, jo, tha, që do hapë ti instalimin elektrik, tha. Pra, nuk meremi ne me këto, tha, do t'a marrës, do t'ri, tha, do t'a është tjetri gati për t'a marrë, tha. Nuk hyu. Do të thënë ishte ankan thua. Nuk e ka. Ka pas ka kërkesë. Po ti çfarë kërkove? Ti kërkove vetëm të hapësh instalimet pra të shikosh. Ja, un kërkova pak më tej, pra për të parë komplet nga furnizimi, nga kuadri elektrik deri sa i vinden në banesë këtë. Se nuk është vetëm çelësa prizat në banesë, ishte në katë shtatë. Me çaj ka ardhur furnizimi këtë, apo nesër ti digjesh linjën. E kuptoj. Pra, flasim për inspektimin. Do të thënë ti do të hapje muret. Jo muret, jo, nuk është ku muret, kemi tupa, kemi goti, janë linja. Jo, po të pyetë se, do me thënë, të asjerojmë një fillit. A mund bëje dëmë që nuk të lanë? Po pra, pëse se s'pojnë kuptoj pëse nuk t'ka lënë, apo ju duk shumë punë, se nuk mund të blejt një shpik shtu, se s'pojnë më rëmëndin një beqenë. Jo, mund më qejt ditë shka tjetë. E diqka mendojë? Po. Unë mendojë sepse instalime nuk e në qenë si shduhet. Dhe në momentin që të bëja këtë gjë, do shikonin edhe tjerët ose do thoshë ndërtu si kush është ky që kontrollon në punimet e mia. Pra, për mos t'i hapi problem vetë. Ishte pallati i ri apo pallati i vjetër? Pallati i ri. I shtrenjtë, po, i viteve të fundit dhe ndoshta çmimi i metrit katror ishte i lartë? Lokacion nga këto televizionet që janë këthe nga dajti shumë. Se s'duhet t'jam më shumë detaj. Okej, qartë, qartë. Pra mirë, ne kuptojmë. Po, interesante. Të ka ndodhur në njëherë, dhe me thënë, agentja i ka thënë që është tjetëri në radhë. Nuk e pse pyet kaj shumë. Dhe me thënë, koncepti që zëtëria tha model sekser, është e vërtet një pjesë e madhe jam, po jo të gjithë, sepse nuk mund të themi do. Ka njës profesionist që bëjmë të punit të imë për vitesh, edhe ka shumë qarë se qëfar bëjmë dhe se qëfar duan të bëjmë. Ajo është pjesë e një procedure rutinore, të tipit që është e drejta e gjithë secilit të informohet. Unë do isha shumë i lumtur që një blerës të vinte bashkë me arkitektin, që të shikon dhe një planimetrin. Jo thjesht blemë, si që thamë, muret, objektet. Pra në basë ku të nërtoj. Lokacionin, zonën. Lokacionin, exakt. Pra që një profesionist i mirë që do të blejë një apartament, që është i logjikshëm, vjen mundësisht dhe me një arkitekt, edhe me një elektricist, dhe me një hidraulik. Që se mund të ketë një zhvendosit planimetris, nëse është apartament i madhë, po themi 100 metra, nga 2 plus 1 mund të bëjë me 2 toalete. Pra, do duhet të ridimensionoj gjithë gjënë. Ty të kanë ardhur, ke pasur rastet të tila që të kanë ardhur me këta të tre? Madi unë i nxis. Dhe i them, nëse ti do vish, nëse ke një arkitekt që punon, nëse ke një inxhinier, për mua është shumë komode. Sepse bën punën time më të lehtë. Dhe hedh që në hapin e parë, nuk të kërkon përsëri një takim të dytë. Ka dhe prej tyre, për shkakun siç dhe zotria tha që po është, ka është e vërtetë. Ka ca lokacion që janë top location, që realisht blihen me shkëmbim, me clearing. Pra janë një grup shokësh, e ka marrë un apartamentin këtu, po ta marr edhe un, po pse mos e marr edhe motra. Domethënë, një pjesë e blerjeve bën dhe rutinore, thjesht hajtë ta kemi. Për shkak sepse ne sot nuk kemi në Shqipëri investime të tjera, nuk kemi bursa, nuk kemi investime strategjike. Shqipëri gjëja kryesore që njerëzit kanë investojnë pasurit patundshme. Si është investimi më i sigurt. Po çmimet janë rritur gjes nga ana tjetër. Nuk mund të flasësh për, domethënë, mbi 100.000 euro në banesë. Ne flasim sot për një pron. Unë marr edhe flas edhe pak në terma mesatar. Po nuk mund të flasësh sot për një pron sikur hajde ta kemi. Po po. Se po flet për diçka që mund të jetë mbi vlerën e 100.000 euro. Po flasim ata që blen pjesa më e madhe, nuk flasim për financimin që japin bankat. Flasim për këta që kanë financime personale. Është një paradoks në Tiranë, vetëm ndërtohet dhe ka kërkesë të lartë. Pse nuk bien çmimet? Kjo është pyetje që bën gjithë. Në kjo është pyetje që ja kemi dhënë edhe një lloj përgjigje me të ftuarit tanë në studio, se kemi folur edhe për parat, pistat e cilat kanë hyrë në Shqipëri, është folur edhe nga vetë ekonomistët ky lloj trendi, kështu që se dhe 50.000 apartamente të cilat janë bosh nga ana tjetër, është një lloj pikpyetje dhe fakti që vazhdon të ndërtohet, krijon të tjera dyshime. Prandaj po them që duhet parë në kontekst gjithë gjëja, nuk mund të jap një definicion të saktë. Ajo që mendoj, nëse të gjitha këto do bëhen Airbnb, qëndron pyetja, ka kaq shumë
është Tirana kaj shumë në rritje në një farforme, sa të mbushet çdo lloj Airbnb-e? Jo më larg se para dy ditësh, sektori hotelierisë ishte i shqetësuar dhe ka ngritur një shqetësim tek ministria sepse po i shfaq një luftë të hapur, në themin thonjza. Po. Airbnb për shkak se siç e bëri New Yorku. Exactly. Domethënë në këtë pikë ata ndjejnë kërcënimin e apartamenteve Airbnb për shkak sepse janë kanë më shumë facilitete, janë organizime më të mëdha, janë çmime më të lira, mund të vish në orar pa orar, mund të marrësh dhe miq dhe shok, gjë të cilën hotelet nuk ta lejojnë. Kështu që është një sfidë që i hidhet. Nga ana tjetër, po nga ana tjetër mund të duket vetëm tek çmimi kjo, kjo mund të duket për shkak që një hotel mund të bëjë një shërbim më të mirë, një recepcion më të këndshëm, një staf më të edukuar. Është pak më serioz do të thotë pas herë. Çiko, jemi të pakorrekt, në Shqipëri nuk është se neve kemi një turizëm elitar, do të jemi. Jo, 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 dakord, dakord, them. Nga ana tjetër kjo gjë dhe mund ta nxis hotelerin që të bëjë një punë shumë herë më të mirë, ka diskutim. Pra nuk është çështja vetëm tek çmimi, sepse po na konkuron. Kushton edhe konkurrencën. Po jo, po të kemi një konkurrencë të drejtë, sepse për shembull në hotele kemi ne probleme me aspirimin? Pa diskutim që po. Nga kush? Apo thua hotelit që janë vendosura në një palat? Hotelit që ofrojnë shërbimet all inclusive, pjesë e madhe në breakdead, po t'i shohësh, kanë probleme të theksuar. Ata që janë ndërtime para viteve 2015, nuk ka rastis për shkak të punës lëviz, jugu i erë është një disaster. U jugu edhe pse mund të jenë ndërtime të cilat janë bërë në 2014 për shembull. Pjesa më e madhe e jugut ton shet lokacionit e pamim nga deti. Po po ti shohësh nga shërbimet. Pra dhomat mund të kemi shumë të mira brenda, edhe jemi shumë komod, por nga ana tjetër një pjesë e facilitetit janë nuk muret holla. Vjen era e kuzhinës nga kati par, besoj në katet e si. Nuk flasim për gjitha, po një pjesë e kanë. Ekziston si problematik. Ankohen, kanë ankuar njerëz për këtë gjë apo turistët janë pak shumë moderuar përgjithsisht kur diskutojnë dhe kur blen apartamentet, defektet mundohet i thonë në një mënyrë shumë më të butë ose vendosin të tërhiqen. Pra nuk blen, po shikoj, po shkemi opsion tjetër, kjo nuk na përshtatet, është hapësirë e vogël, pra nuk e kanë siç mund ta kemi në shqiptar që themi shikoj se kjo nuk bën se ka 1 2 3 elemente. Se është problem, e thashë në fillim, ata të cilët kati par është për shembull bar, restorant, edhe katet lart pa në një pallat ose mund të jetë nga këto. Që kati par është bërë shërbim biznesi. Lounge, nga këto lounge që janë me muzikë të lartë, me cigare, që mund të vi lart. Në fillim që në projekt, pallati nuk është projektuar për të qenë komercial. Ata kthehet gjatë rrugës. Dhe do duhet pastaj që gjithë pallati ta vuajë këtë shqetësim. Se moment që ai do bëjë një dalje, po themi me aspirim lart, fillon gjithë banorët për rreth e ndjej. Se një kolegu ju pati denoncuar dhe një rast që kati par, nuk e di çfarë ishte, një lloj lokali dhe erat tymrat e lokalit shkonin të gjithë pallatin në fakt. Po ta imagjinosh për shkak se ka restorante peshku. Po në katin e parë. Kur e mendon. Mirë, Azmer, një koment të fundit, një shqetësim të fundit për çfarë mund të flasim radhës që vjen. Një koment shkurtër për sa i përket aromave që mund të vinë nga restorantet, nga baret, nga lokalet, nuk lejohet vije në aspirimin e pallatit ku janë banesat. Nuk lejohet me ligj thua. Me ligj. Jo, edhe pa ligj, ata i bëjnë dalje të tjera për pranimin. Vendosin tubat jashtëm, ajrim të jashtëm. Po. Pra, dhe nëse kjo ndodh do të thotë që ka një shkelje të ligjit. Dhe kur vjen kontrolli, ata që e lejojnë patjetër do të mbajnë përgjegjësi. Nëse vjen. Por në më flasim që aromat që shkaktojnë qytetarët me njëri tjetrin. Dhe këtu është gabim në projektim. Pra këtu është gabim projektim, këtu është gabim në zbatim. Pra, janë kursyer tubat, sepse nuk mundet që me një tub, le të themi shkarkimi ajrimi, të jenë 40 familje. Qartë, qartë. Edhe një detaj tjetër, ku shikon më shumë probleme, Azmer? Shikon tek pallatet e reja apo pallatet e vjetra? Të vjetrat kanë problematikë në pajisje të vjetra, flas pak të për pjesën teknike nga konsumimi dhe kanë qenë të asaj kohë. Por, pra më shumë janë të konsumuar, e thua? Po, vetëm pajisjet fundore, por linjat i kanë shpesherë më të mira se pallatet e reja. Pra pallatet e reja duken bukur nga jashtë, por janë shumë të dobët nga brenda, nga cilësia materialeve të përdorur. Dhe fitojnë më shumë. Po, edhe një detaj tjetër, Orges. Po përsa i përket tualeteve me dritare. Po, është ky shqetësim. Shikoj çfarë do të flasim. Si është shqetësim thua tek pallatet e reja apo është shqetësim në përgjithësi kur? Është shqetësim. Paktën personalisht unë do të preferoja të kisha gjithmonë, por kuptohet, hapësirat që ndërtuesit marrin, kryesisht në zonat lokacionet e mira. Unë kam thënë edhe tjetër kemi diskutuar këtu arrin deri në 50%. Pra, pronarët e trullit marrin në këmbim 50% të vlerës ose të gjithë investimit të pallatit. Dhe ndërtuesi për të fituar dhe për të nxjerrë kostot e investimit, fitimit të gjitha merat, mundohet të bëj objektin, pallatin atë formë që disa
nga apartamentet mos e kenë ndriçimin natural të tualetit. Mm-hmm. Pra po themi nëse është një formë L, nëse ka diçka tjetër. Ndriçim dhe aerosje. Dhe aerosje, eksakt. Domethënë në këtë pikë i bjet në qafë disa familjeve të cilët zgjedhin për arsye të ndryshme ti marrin këto apartamente. Dhe është luks sot të gjesh një shtëpi me po. Të duket çudi. Kesh dritaren në tualet? Ja, kesh dritaren në tualet. Në qendër, në zonat e lokacionit të mirë është shumë e vështirë. Ja bëjnë, si ja bëjnë apo me aspirin? Një pjesë sepse vjen planimetria e objektit të atill që një pjesë e banesave të mos i kenë të mundur aspirimin ose po themi ndryshimin natural. E kuptoj, nuk e kishim hasur ndonjëherë në fakt pjesën e ka shumë njerëz për tualeteve, kurse shumë zonja të cilët kur shikojnë një apartament që nuk e ka këtë gjë, por nuk e kanë preferenciale. Por disa të tjerë nuk e kanë problem, do varet nga shijet e njerëzve. Kështu që kuzhina dhe tualeti janë dy dhomat më të nevojshme për të pasur një dritare, sepse janë edhe me erat me. Okej, dakord. Interesante. Hapni dritaret, aerosni shtëpit, kjo është e rëndësishme. Ne ju falenderojmë që të dy veqë ju kishim në program.